Jezusin u dashurove me shumë zele për vujteri. Jetën Zotit I adhurove në shërbim plot dashuri. Motra jon Ulrika ti shembullion, sa e deshte Krishtin jeta të dëshmon. Motra jon Ulrika ti shembullion, sa e deshte Krishtin jeta të dëshmon. Qoftë lëvduar Jezu Krishti, të dashur dëgjues të Radio Marisë së Kosovës, ju përshëndesim këtu nga Radio Maria e Kosovës në Prishtinë. Jemi në ditën e 6 të nënditshit kushtuar motrës Ulrika nga Hegnea. Jezusi thot: Unë jam rruga, e vërteta dhe jeta. Mos ju shqetësohet zemra, besoni në hyen, edhe në mua besoni. Në shtëpinë e Atit tim ka shumë banesa. Po të mos kishte, a do t'ju thosha? Po shkoj t'ju bëj gati vendin. Kur të shkoj e t'ju përgatis vendin, do të vi prap e do t'ju marr tek unë, që aty ku jam unë të jeni edhe ju. Ku shkoj unë, ju e dini rrugën. Motër Ulrika thot: është shenjë e mirë kur hyj na viziton në vështirësi. Me anë të tyre, ai dëshiron të na afroj ka qielli. Vërtet, përgjatë rrugës që shpjen në parajs, duhet të ecim mbi gjemba. Kjo është e vështirë mbi këtë tokë, është e vërtet, por sikur ta kuptoni mirë, do të ishte gëzimi ynë më I madh. Vetëm disa vite dhe gjithçka është e kaluar. Na pret një kuror e bukur në qiell. Çfarë lumturie do të jetë kur do të shihemi prap në dritën e parajsës. I gëzohemi që tani. Të lutemi. O Jezu, ti na përgadit rrugën dhe na shoqëron. Ti na tregon rrugën për në jetë. Kjo ecje që na çon ka posedimi përfundimtar I yti është një rrugë e kryqit, e jo një shëtitje. Askush s'mund t'i shmanget. E rëndësishme është se si e shohim kryqin, si jetojmë me të. Motër Ulrika e ka njohur vlerën e kryqit në dritën e fesë. Fjalët e saja janë të rënda, por të vërteta për atë që ndjek Jezusin. Atëherë kryqi është shkallë për në qiell, urë e sigurt, rrugë për në jetë. Shpesh herë kryqi na rëndon aq shumë sa që gati nuk mund të vazhdoj më. Bëj që të rritemi në qartësi, që pikrisht në këto momente ti na je afër dhe na shoqëron. Me plot besim në ty dhe me ndërmjetësimin e selumës motër Ulrika ne po të lutemi. Na ndihmo në nevojat tona. Ati ynë që e në qiell u shenjë troftë emri yt. Artë mbretëria jote u baft vullnesa jote si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na I fal fajet tona, si falim ne fajtorit tanë, e mos na lër të bijmë në tundim, por na liron nga I keqi. Të falemi Mari, hir plote e Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe I bekuar fryti I barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e të Zot, luto për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son. Amen. Lavdiatit e Birit e Shpirtit Shenjtë, si ka qenë në fillim, ashtu tash për gjithmonë e jetës. Amen. E lumja motër Ulrika, luto për ne. Si zëmbar plot pastërti,
butësi